Ambasadori japonez Makoto Ito, gjatë vizitës sot në qytetin e Korçës, i pyetur nga gazetarët mbi reformën zgjedhore, u shpreh se i përgëzonte të gjithë partitë për marrëveshjen që kishin arritur. Qëllimi i vizitës së tij në Korçë është dhurimi një sasi librash për bibliotekën e re të qytetit, e cila është drejt përfundimit. Ambasadori u prit nga kryetari i bashkisë Otir Aqfilo, i cili e ka falendëruar për këtë dhuratë. Qëllimi i vizitës të kësaj radhe është dhurimi i një sasie librash në gjuhën angleze, por që lidhen me Japoninë. Ne jemi duke në fazat e fundit të përgatitjes për hapjen e bibliotekës të re dhe jam shumë i kënaqur që fondit të librave t'i shtojmë edhe këtë pjesë të librave që lidhen me Japoninë, me kulturën, me mjedisin, me veprat e artit e të tjera. Ambasadori u shpreh se ndjej i kënaqur që gjendet në ambientet e bibliotekës së re të qytetit të Korçës dhe gjithashtu shpresonte që nëpërmjet këtyre librave qytetarët e Korçës do të njohin kulturën japoneze. Gjithashtu, ambasadori vizitoi Muzeun Bratko kur prit nga fëmijët e qendrës kulturore Mihail Grameno, të cilët brenda 2 ditësh kishin arritur të pikturonin objekte me vlera japoneze dhe këto vizatime ju a prezantuan ambasadori dhe kryetari të bashkisë. Më pas, Makoto Ito vazhdoi vizitën e tij edhe tek ambientet e teatrit Andon Zakoçajupi. Ai u shpreh se për këtë vit ishte programuar që të jepte një shfaqje nga një trup teatror japoneze, po për shkak të situatës, kjo shfaqje është thyrë për vitin tjetër. Jam shumë i kënaqur që të gjitha partitë kanë rënë dakord që të zhvillojmë vitin tjetër zgjedhje. Është shumë mirë dhe midis shqiptarëve duhet të ketë diskutime dhe duhet të vazhdojnë dialogun. Qeveria jonë në Japoni suporton iniciativën e shtetit shqiptar për të hyrë në Bashkimin Evropian për demokracinë, transparencën dhe gjithçka. Jam i lumtur që ndodhem këtu dhe që po vizitoj bibliotekën e bukur të qytetit të Korçës dhe ne po dhurojmë libra frar fondacionit japonez, rreth 70 libra mbi kulturën japoneze, edukimin, historinë, politikën dhe shumë të tjera. Unë shpresoj që banorët e qytetit të Korçës do njohin shumë e më shumë Japoninë nëpërmjet këtyre librave.